Begjet Pacolli ka pranuar se është zëvendës kryeministri i parë i Kosovës duke konfirmuar marrëveshjen e nënshkruar me kryeministrin Thaçi. Pacolli është ulur në kuvent për krah zëvendës kryeministrit Kuçi duke i dhënë fund spekulimeve në lidhje me postin e tij. Sipas Pacollit, AKR do të ketë 5 ministri dhe 8 zëvendës ministra në qeveri, ndërsa vetë ai do të drejtojë një task force që do të merret me lobimet për njohje, sjelljen e investitorëve të huaj dhe funksionimin e rendit dhe ligjit në Kosovë. Kam nevojë për një vend në qeveri ose një vend aty ku bëhen mbledhje qeveritare, unë kam nevojë që të sigurohet hapësira e veprimit këtu dhe kjo hapësirë e veprimit është siguruar që nga dje AKR-ja gjithsesi koalicioni për Kosovë të ri, më duket se do të ketë 5 ministri dhe 8 zëvendësa.